Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se veni në kallëzo për një me. Në emisionin e sonte do të kemi një transmetim maraton me disa tematika të cilat i kemi përzgjedhur për ju. Do të shkojmë në Pej ku prokuroria e Pejës ka realizuar një operacion të gjerë të bastisjeve në kërkim të armëve dhe shkatërimit të rrjeteve të prodhimit të kanabisit. Ndërsa do të kthehemi në Prishtinë për të ndjekur një operacion tjetër të Doganës së Kosovës, i cili për qëllim kishte luftimin e mandrave të falsifikuara të cilat shiten në dyqanet e Prishtinës. Bëhet fjalë për materiale si veshmbathje dhe aksesorë të ndryshëm të cilët shiten me marka të falsifikuara në Prishtinë dhe të cilat sipas ligjit janë të ndaluar të shiten në këtë formë. Në pjesën e tretë të emisionit do keni mundësinë të ndiqni një intervistë me deputetin gjerman Anton Hofreiter, të cilën e ka realizuar kolegja ime Jeta Gjara me deputetin gjerman. Do të flasim për tema të ndryshme, përfshirë këtu liberalizimin e vizave dhe çështjet e tjera të cilat lidhen me bashkëpunimin në mes Kosovës dhe Serbisë e po ashtu në bashkëpunimin midis Kosovës dhe Gjermanisë. Elementet e tjera të cilat do t'i flasim me deputetin gjerman kanë të bëjnë me energjinë e ripërtretshme dhe me prodhimin e energjisë prej qymyrit. Deputeti gjerman do të na sjellë një këndvështrim tjetër se si mund të realizohet prodhimi i energjisë elektrike pa ndotur ambientin. Të gjitha këto do keni mundësi t'i ndiqni në transmetimin ton. Fillimisht po shkojmë në Pej ku është duke u planifiku operacioni për bastisje dhe kthehemi për temat e tjera. Është mëngjesi i datës 7 shtator dhe prokuroria Lumturie Vuqeta është në punë në zyrën e saj. Për disa muaj një ekip i prokurorëve të Pejës u janë dhënë prapa një grupi të rrezikshëm që operon në Pej, Klin, Istog e madje edhe në Mitrovic e Skenderaj. Procesi jetimor kishte nisur para disa muajsh kur një njësi e policisë kishte kërkuar autorizime nga prokuroria që të niste hetime për këtë grup. 10 urdhresa ishin lëshuar për të përgjuar e vëzhguar grupin në teren. Me autorizimet e prokurorisë, policët për disa muaj kishin grumbulluar prova. Grupi, përpos armëve, kishte nisur të merrej edhe me prodhim të narkotikëve. Në dosjen e prokurorisë janë shënuar të gjitha këto. Një natë më parë, prokuroria i kishte drejtuar gjykatës një kërkesë që të lëshohej një urdhër kontroll për 14 lokacione të dyshimta. Sipas ligjit, gjykata urdhëron bastisjet në shtëpi edhe në prona private. Në dosjen e saj, prokuroria ka renditur 14 urdhëresa të tilla, të cilat ndajnë me hetuesit të cilat janë grumbulluar në qendrën e policisë në Pej. Atje, bashkë me hetuesit janë grumbulluar edhe njësitë speciale, të cilat për këtë operacion janë të pajisur me armë të gjata. Grupi tregton armë dhe asgjë nuk guzon t'i lihet rastisht. Prokurori është ora 5 e mëngjesit edhe kena dalë për objektit prokurorisë, apo na tregon ku jena të shku, më na i dhon pak detaje për fillim. Po, mund t'ju them që pas një jetimi disa mujor, zbatimit të disa masa fsheta teknike të hetimit dhe vëzhgimit, veprimeve tjera hetimore, ka rezultuar që ka ardhur tek ekzekutimi i urdhëresës së siguruar nga ana e gjyqtarit procedurës paraprake nga gjykata themelore prej departamentit për krime të rënda për kontroll në 13 lokasione në 5 komuna të ndryshme. Me që rast presim sot që sigurojmë prova në bazë të dyshimit që kemi për veprat penale të cilat janë taksativisht përcaktuar në Kodin Penal të Republikës Kosovës, dhe atë për veprat penale import, transport, po ashtu import, eksport, transport, shpërndarje të armëve, mbajtjen pronësi të armëve edhe po ashtu edhe për narkotik. Kështu që sot organizohet ky plan nga njësiti për departamenti për krim të organizuar në Prishtinë dhe po ashtu nga njësiti i trafikimit me narkotik në Pej, kështu që llogarisim që do të sigurojmë prova në vendin e ngjarjes ku do të bëhet kontrolli në 14 pikat për një herësh. Tash kena ardhur në stacionin e policisë në Pej, po presim briefingun, a kena me hy mrena, apo presim veç policinë për mu nisë në aksion? Konsideroj që ata e kanë një briefing 5 minutësh, do shkoj ta shoh dhe me siguri do të nisem më një herë.
Prokurori tash kena dalë prej stacionit policisë dhe na nis në drejtim të lokacioneve të caktuara, a mundesh pak më dhënë detaje, a u kry procedura krejt për me vazhdu për bastisje? Po, si që patë edhe jo, kam qenë sa për mu taku me personat kompetente cilët kanë takim në raport me zbatimin e planit. Nga ta mora informatat ato që janë të nevojshme për planin e sotëm dhe sigurisht që mbështetja ime në raport me ta dhe urimet për punën më të mirë që u zbot deri me tani ishin domosdoshmërisht nga ona jonë. Konsideroj që do të jetë një plan i cili për momentin në këtë drejtim që jem ka shkojmë në 4 lokacione do të bëhet kontrolli, ndërsa njëkohësisht, siç thash edhe paraprakisht, do të zbatohet edhe në 12 pika tjera në 5 komuna, mirë po në këtë moment jemi të shku në drejtim ku konsiderojmë që do të sigurojmë provat për disa vepra penale, të cilat janë siguruar dëshmit paraprakisht në bazë të veprimeve hetimore, ndërsa tani konsiderojmë që do të sigurojmë provat materiale në vendet në të cilat jemi duke shkuar për kontrollin në mbështetje, do të thonë edhe në zbatim nga ana e policisë. Operacioni nis një trajshëm në 13 lokacione, goditën ndyer dhe hapën shtëpi ku dyshohet të jenë të fshehur materialet dhe personat të dyshim. Procedurat e ndërhyrjeve të sigurta kërkojnë që intervenimet të kryen nga njësitë specializuara, ndërsa më pas kur të dyshimtet janë neutralizuar, radha vije për hetuesit dhe grumbullimin e provave. Bashkë me ta, në zonën e dyshim futet edhe prokuroria e shtetit. Ajo është autorizuara kryesore për ta drejtuar këtë hetim. Në minutat e para, prokuroria merr raportet e para nga hetuesi. Janë zbuluar prova dhe materiale të ndaluara. Siç e patë, jemi në disa lokacione, tash jemi duke shkuar në një lokacion, nga morëm informacionin se vetëm kanë filluar me kontroll dhe kanë hasur në disa prova. Kështu që jemi në drejtim të këtij lokacioni ku janë duke na prit zyrtar policor dhe në këtë drejtim ta shohim se çka po rezulton rastin e përfundimit të kontrollit. Më pastaj do shkojmë edhe në lokacione tjera ku konsiderojmë që do të sigurojmë po ashtu prova në drejtim të veprave penale të narkotikëve. Në komunikimin e parë, prokuroria njoftohet se i dyshimti është lokalizuar dhe është gjetur një armë zjarri. Në situata të tilla, prokuroria njofton të dyshuarin se deklarimi me kohë i sendeve të ndaluara është rrethan lehtësuese në gjykatë. Prokurore si je? Mirë, jo. Ta vëtsjene. Po, Një për dyshimve të rastit e në një 2-7 ditë për shka na jemi të vëpastise, në këtë kohë e kem një armë, e cila është evidentur të frigorifere atje, ka deklaru fillimisht edhe, besoj si do të bashkëpunus, po njerë hala nuk kem arrit në qatë pikë, po të shojë. Kështu që i kemi prezentuar syjet ligjore për shka po bastisim, edhe po vazhdojmë, nuk ka në e kundërshtim, dëshmitar ka thonë s'kam nevojë me pas gjatë bastisës për shkak se i beson organit që e kryen punën me rregull, e kemi cek proces verbal që deklarativisht është tërheq prej dëshmitarëve s'ka nevojë me pas gjatë bastisës. Kështu që deri tash po vazhdojmë me bastisë, të shohim çka kena sa më tjera dyshim. mirë, ta shohim. Një prokuror shtetit të Rie Vuçetaj, kemi një urdhër gjykatës. Me që rast në bazë të urdhri kemi për me zbatu dhe me bë kontrollin në shtëpinë e juaj, objektet përcjellse edhe në disa objekte tjera, kështu që gjithçka që ju deklaroni me kohë dhe gjithçka që ju në këtë kohë bashkëpunoni atë do të jetë në favor t'juaj dhe sigurisht që do të merret parasysh nga organet. Është faza fillestare ku do të merret parasysh çdo deklarimi juaj në identifikim domethënë provave, kështu që
Tash ju e vlerësoni e vendosni, mirë po Situatat kur të dyshuarit nuk bashkëpunojnë për të treguar materialet e ndaluara nuk janë stresuese për hetimet e tilla. Provat e grumbulluara më parë kishin ngritur dyshime që në zonë ka gjëra të ndaluara, andaj urdhërohet mbastisje e detajuar e secilis zonë dhe hapësirë brenda dhe jashtë shtëpisë. Kokainë, për shkak se formën, ngjyrën edhe ato kristalet i ka që përkojnë me dyshimin. Mirë, po Agjencioni Kosovar Forenzikës e bën këtë ekzaminim. Këto është e njëjta që dyshojmë me fund kokainë e pa ndanë, kjo tani në proces tjetër bëhet ndarja atyre dhe bëhet në këtij me drogën me qëllim të shit. Mirë, po kjo është një sasi kokainë se pun tjetë përmi 20-30 gram, mirë po nuk pëlshohemi derisa të bëhet peshimi së Kështu që e përforcon dyshimin tonë gjatë hetimit që është zhvillu lidhur me dyshimin për nenin 272 të kultivimi, mirë po gjatë hetimit kemë dyshu që ka bëjë edhe me aktivitetin që ka prova tjera që ka bëjë edhe shitjen e substancëve narkotike bëjë kokainë. Kështu që po vazhdojmë hala me bastisë, në rregull e 1+1, po kryjnë teknika evidentan edhe bojmë konfiskimin e sajne, edhe vazhdojmë hala. Kokaina është njëra nga drogat më të shtrejta dhe më të rrezikshme. Droga testohet në testin fushor, ndërsa konstatimi final do të ndodhë në laboratorin e forenzikës. Materiali konfiskohet për të dërguar në laborator. A ki diçka tjetër më na tregu? Kur gjë s'ki? E kur gjejmë prap, qa me thonë atëra? Ta shofim tash. Atëre vetura, sa vetura i ki? Një. Çfarë llojit është? Peugeot, shtu në barë. A ki diçka në vetur? E ki edhe disa pjesë mbas këto, e ki edhe një objekt edhe nalt. A ki diçka? Jo, s'kom. S'ki? Në 5 komuna një herësh prokuria e PS ka nisur një operacion të gjerë pastisjes. Armë dhe kokainë janë konfiskuar në minutat e parë të kontrolleve. Raportet e tjera tregojnë se gjatë bastisjes në një shtëpi tjetër janë gjetur disa fishek. Në këtë pikë hetimi merr një kthjes interesante. Policia kishte vëzhguar për disa javë një plantacion të drogës. Atje ishin parë 3 persona, 2 prej të cilëve ishin të maskuar. Kthesa interesante ndodh kur brenda veturës së të dyshimtit policia zbulon maskën dhe bluzën me të cilën ai vishej si person i dyshuar kur shkonte në plantacion. Bastisjet janë duke vazhduar paralelisht në të gjitha lokacionet. Informacionet të tjera tregojnë se policia ka gjetur edhe materiale të tjera të ndaluara. E pam që është arrestu pronari i shtëpisë, apo na tregon pak detaje për çka ndodhi në këtë vend. Po, ashtu siç e patë edhe jo këtë prezant, që domethënë pronari i shtëpisë, se është personi i dyshuar,
është arrestuar dhe në shtëpi gjatë kontrollit gjetëm përveç armëve edhe substancë narkotike, cilat dyshohet se është e llojit kokainë. Kështu që në këtë drejtim tash jemi duke shkuar tek lokacioni ku konsiderohet që janë plantacionet me kultivim të substancës narkotike dhe ka të bëjë domethënë drejt për drejti me personin fjalë të cilin veç sa e arrestuam. Në këtë drejtim konsiderojmë që plantacionet janë për kujdes personat në fjalë, kemi dëshmi që i kemi siguru paraprakisht gjatë veprimeve hetimore dhe ta shohim tash drejt për drejti në vendin e ngjarjes se çka do të rezultojë me substancën, gjithsesi bimët të cilat janë në plantacion dhe ta shohim se sa plantaciona apo sa është sipërfaqja drejt për drejti direkt nga vendi i ngjarjes. A keni mujt me siguru prova se personi i cili është arrestu ka qenë në plantacion ku jena të shku tash? Po, siç thash, kemi pas hetime na disa mujore dhe në bazë të këtyre hetimeve të cilat i kemi bërë paraprakisht, kemi siguru prova, të cilat e ndërlidhin drejt për drejti personin e dyshuar me plantacionin dhe provat që kemi siguru do të pa drejt për drejti gjatë kontrollit të sotëm, kështu që janë bazë e mjaftueshme për procedurët më të tjeshme dhe për veprat penale për cilat i kemi hetimet. A keni mbërri me komuniku deri me tani me hetues tjerë që në për vende tjera a është fillu bastisja me kohë, a është u kry bastisja? Po, kem komunikuar me mbikëqyrësin e zbatimit të ordresës së gjykatës dhe nga i njëjti kemi marrë informata se ka fillu kontrollin e gjitha lokacionet të cilat janë në ordresë me 5 komuna, njëkohësisht, domethënë në orën e njëjtë, derisa janë kriju kushtet dhe mundësitë për me bë kontrollin, ashtu siç e parashohin dispozitat ligjore të kodit të procedurës penale, dhe në këtë ende janë në zbatim të ordresës, gjithsesi në kontroll të objekteve sipas pikave të cilat janë të përcaktuara në ordresë. Kemi informacione se janë gjetë dhe aty provat të cilat ndërlidhen me rastin konkret, mirë po ta shohim derisa të përfundon tërësi se çka ka rezultu drejt konkretisht në gjitha lokacionet të cilat janë përcaktuar në ordresën e gjykatës. Dhe çka kemi mujt me siguru deri me tani. Përpas informacioneve për armë, hetime disa mujore kishin ngritur dyshime se grupi kishte kultivuar edhe narkotik. Në një zonë malore vëzhguesit kishin identifikuar bimë të shkurës së marijuanës. Një ekip niset për të shkatëruar plantacionet. Edhe më kanë. Kërkush? Ti a mu për të më thonë që ashtu? Sa zotën tonë çka të më drejt se kim telefon këtë. Ku janë plantacionet tjera? Ja, s'ka bol në ka dalë që kjo. A bol ju ka dalë që kjo? Sa herë keni janë njavë? Prokurorët tash janë të shku te lokacioni që dyshohet se ka bimë të mbjellura të kanabisit, bashkë me dyshumt edhe policin. Ju ma herët bisedut me njerin prej të arresturve, a pranaj me fola, tha diqka. Të njëjtit tregun nga dëshmëri për bashkëpunim, tani e tutja, ta shohim se si po rjadh me tutje derisa njëjti do deklarohen polici. Prej këtij momenti që të dy të dyshuarit kanë tregu nga dëshmëri që do të bashkëpunojnë me prokurorin, do të tregojnë dhëna, ta shohim si rezulton. A ka dyshime edhe për plantacione tjera? Ka me dyshje që ka dhe plantacione tjera, po ta shohim tash se a do t'jenë plantacionet gjitha në këtë lokacion dhe varësisht prej rezultatit konsiderojmë që do t'jenë në këtë njëjtin lokacion ku jemi duke shku. Para ekipit shfaqet pamja e plantacionit. Bimët janë rritur dhe janë mirëmbajtur për një kohë të gjatë. Kemi ardhur këto drejt për drejti, po shifet nga pamja, domethënë që janë bimet
të cilat janë kultivuar, si shqipet është hek pjesa e malore dhe janë mbill bimet, shqipet se janë rritur bajagen në një lartësi të gjatë për ma shumë, munën hetus të cilët më na tregu pak ma shumë lidhur me të njëjtat edhe lidhur me llojin që mundet më dyshu që është. Faleminderit prokurore. Këtu jemi në vendin e ngjarjes të kultivimi i bimëve të kanabisit. Dhe tash të filloj me procesin e heqjes së shkullistynës, si shqipet ka qenë një fazë afër përfundimit, se kjo është bima kanabis, produkti i saj është marijuana dhe kjo heqet, terët edhe bëhet e gatshme për konsum, pastaj shitje. Kemi personat arrestuar lidhur me këtë dukuri. Gjatë hetimit që kemi pas përbashkë me drejtorinë e hetimeve të krimit kundër krimit organizuar, jemi taku të hetime dhe kemi bashkëpunuar veprimet policore edhe bashkë me prokurinë edhe me gjykatën përkatëse, i kemi bërë veprimet e përbashkëta, ka rezultuar me arrestimin e personave dyshum, ka edhe veprime tjera hetimore që bashkë do t'i kryjmë lidhur me identifikimin edhe personave tjerë që na dyshojmë se ka edhe persona tjerë që kanë ndihmuar ose janë bashkëkryes kësaj vepre penale. Kështu që tani marrim mostrat, e fillojmë heqjen e tyre edhe bëjmë djegjen mbas udhëzimit një të kryeprokurorit shtetit që e bëjmë djegjen e tyre me anë djegjes evidentohet nga krim teknika, kështu që mujmë me fillue me autorizim të juaj me bëj veprimet në ngjarje. Plantacionet e drogës nuk janë të shpeshta në Kosovë. Shkatrimi i tyre sipas procedurave ndodh në vendin ku ato janë rritur. Për të argumentuar se ato përmbajnë narkotik, merren mostrat e cilat dërgohen në laborator. Në vendin e ngjarjes, prokuroria urdhëron djegjen e materialit të rrezikshëm. Djegja e drogës përfundon pas rreth një ore, ndërsa puna vazhdon në zyrat e prokurorisë. Materialet e mbetura duhet të vendosur në dosjen e cila i përgatitet gjykatës. Sipas ligjit penal, brenda 24 orëve prokuroria duhet i paraqesë gjykatës kërkesën për caktimin e masës së paraburgimit. Prokurora mundesh me na tregu sa ka zgjatë hetimi i këtij rasti? Rastin e fjalë është parashtruar nga drejtoria për krimin e organizuar në Prishtinë, gjithsesi me datë 22 mars 2022. Rastin e fjalë fillimisht janë hapur hetimet për 5 persona, ndërsa si rezultati veprimeve hetimore ka rezultuar me zgjerim të hetimeve edhe ndaj personave tjerë, me rast rrjedhimisht vjen që disa mujor ka zgjatë hetimin këtë çështje penale juridike. Çka kanë dyshimet e para, për çka kanë filluar hetimet në atë kohë? Fillimisht, sipas informacioneve që kanë siguruar policia në rrugë operative, dyshimet kanë qenë për vepër penale import, eksport, transport, shitblerje të armëve. Me rast në këtë drejtim edhe janë zbatuar hetimet për personat të cilët kanë qenë në hetim. Ka pas masa të fshehta të vëzhgimit, përgjimit? Pas sigurimit të raporteve, domethënë nga ana e policisë, ne i kemi vlerësuar, analizuar dhe kemi konstatuar se është nëse domosdoshme të zbatohen masat e fshehta teknike të hetimit dhe vëzhgimit. Me rast edhe kemi kërkuar nga ana e gjykatës, do të thotë këto masa edhe janë lëshuar masa të tilla, të cilat janë përsërit domethënë varësisht prej dispozitave ligjore që parashohin për personat. Me rast edhe si rezultat i këtyre masave fshehta teknike të hetimit dhe vëzhgimit, kemi arritur që sigurojmë prova të mjaftueshme mbi bazën e të cilave kemi mundësi mi zgjeru hetimet edhe për persona tjerë, mirë po edhe për me ardhur deri tek konkluzioni që ka ardhur stadi për kërku zbatimin e masës së fshehtë, masës për kontroll gjithsesi mbastisje në disa lokasione. Nga ajo që është hetuar edhe dje pa aksionin, a mundesh me na tregu në sa vende janë mbastis, çka është gjetë në këtë aksion, edhe a keni mujt me siguru prova për cilat edhe i keni nisë hetimet? Po, siç thash, thotë ne kemi siguruar urdhrin nga ana e gjykatës për kontroll dhe atë në 13 lokacione, gjithsesi lokacioni 14 ka qenë plantacioni i cili është siguruar nga paraprakisht nga ana e policisë dhe 13 lokacione kanë qenë në 5 komuna,
të cilët do të thotë kanë qenë të dyshuar si rezultati masave të shteta teknike të hetimit dhe vëzhgimit dhe ashtu siç është planifikuar dhe është zbatuar plani domethënë operativ nga ana e policisë i organizuar gjithnjë domethënë në koordinim edhe nga ana e prokurorisë, gjithsesi prokurorit rastit. Çka u zgjedh në këtë aksion? Si rezultati aksionit të zbatimit të urdhërisës për kontroll, në këtë rast janë gjetur armë të ndryshme dhe atë 7 armë të llojeve të ndryshme, 2 kalashnikov AK-47, 5 revole, 70 fishek, 92 bimë kanabisativa, të cilat kanë qenë me lartësi 1 deri në 1,5 metër, po ashtu 45.6 gram kokainë, si dhe janë sekuestruar 5.500 euro para të hulla cash, 6 telefona të smart celular, dhe njëkohësisht janë sekuestruar, janë shkatruar këto bimë të cilat janë gjetur në plantacionin dhe azësuar nga njësitë përkatëse, të cilat konsiderojmë që janë prova të cilat ndërlidhen me personat në fjalë dhe me veprat penale për cilat janë duke hetuar personat. Sa persona janë shoqëruar, sa janë ndalu? Si rezultati aksionit janë shoqëruar në polici gjithsej 12 persona, ndërsa 6 persona janë ndaluar me vendim të prokurorit, për shka dhe për këta persona kjo prokurori sot dje faktikisht ka parashtruar kërkesën për caktimin e masës para burgimit, ndërsa persona tjerë janë liruar në procedurë të rregull. Pas mbastisjes të shtëpisë dhe lokalizimit vendit ku ka qenë kanabisi, ju pam se dhe ju personalisht shkut në atë vend? Po patjetër, gjitha aksionet të cilat konsideroj që janë me peshë dhe janë me një punë të gjatë profesionale për kushtim nga ana e policisë, konsideroj që është masa nevojshme që ana e prokurorit të jetë gjithsesi, domethënë në terren, të jetë prezant prokurori, të shifet puna prej sa afërmi, të shifet se mbështetjet e policisë gjithmonë është prokurori i shtetit. Madje do të ishte shumë më peshë, të ishte edhe gjyqtari i procedurës paraprake për shkak se puna operative që bëhen në terren asnjëherë nuk mund të shijohet ose të vrehet nga ana asnjë mekanizmi pa qenë vetë prezant aty. Andaj konsideroj që në raste të tilla gjithsesi është më së nevojshme që prezenca e prokurorit e ka vetë atë natyrën që çon peshë të jetë në terren dhe të jetë mbështetje të planit të policisë. Zona ke pak malore u dasht me math edhe patika, me shku me ecë disa kilometra në kom? Po patjetër, në raste të tilla na gjithmonë unë personalisht përgatitem edhe me atlete apo me mbathjet të cilat janë të përshtatshme apo veshje të përshtatshme, në mënyrë që na kemi ecë sigurisht që ka qenë bajagi një zonë malore dhe ka qenë bajagi me baltë, mirë po kemi ecë derisa kemi arrit në vendin e ngjarjes. Kështu që çdo gjë ja ka vlerë dhe konsideroj që është shumë e rëndësishme edhe për mekanizmin institucional prokurorin e shtetit, është rëndësishme për policinë, është rëndësishme për qytetarin ta shef drejt për drejt punën tonë dhe angazhimin tonë në drejtim të zbardhjes së këtyre veprave penale. Në aksion përveç drejtorisë për krimin e organizuar kanë qenë edhe drejtoria e antidrogës. Po, patjetër, do të thonë drejtoria antidrogës ka qenë prezant me qenë se është bë bashkërendimi i aktiviteteve, i hetimit edhe është bë do të thotë plani ka qenë që të zbatohet bashkarisht me 2 drejtoritë përkatëse. Te ky plantacioni i kanabisit, a ka pas masat mshefta, a keni me mujtë me dëshmu para gjykatës se personat që janë arrestu kanë qenë ata që kanë kultivu ujtë, i kanë nejtë gati atij plantacioni? Po patjetër, plantacioni është bëshku, vrojtu me mujtë të tërë dhe ka qenë faza e fundit që është dash do të thotë ne të him kontroll. Kemi siguru prova, kemi siguru dëshmi, personat që kanë qenë domethënë në kultivim të asaj të atyre bimëve dhe atij plantacioni, kështu që sigurisht që do të thotë lënda në fjalë do të jetë mbështetur prova të mjaftueshme, të cilat do ta vërtetojnë dyshimin se personat në fjalë janë të involvuar dhe kanë veprimet inkriminuese në këtë drejtim të veprave penale të kultivimit sasisë substancës narkotike. Prokurore, në shkresat e landës çka ka që i lidh këta persona me plantacionin e kanabisit që u gjen atje? Po, siç thash edhe paraprakisht, do të thotë plantacioni është identifikuar, ku më parë nga ana e policisë është vrojtuar dhe vëzhguar me ditë
të tëra, nga ku dhe kemi siguruar fotografi të cilat shifen, domethënë përveç bimëve, kanabis sativa, të cilat janë të mbjellura në atë lartësinë të cilën e kemi pa dje në vendin e ngjarjes, shifen edhe persona të cilët e kanë frekuentuar gjatë kultivimit, gjithsesi ujitjes, përkujdesjes ndaj tyre dhe në këtë drejtim janë identifikuar persona të cilët domethënë janë marrë me këtë plantacion konkretisht, e kanë kultivuar dhe janë përkujdesur për të njëjtit, çka janë veshjet, rrobat, veshjet të cilat i kanë pasur ditët kur i kanë frekuentuar, jo vetëm një ditë, por ditë të tëra, po ashtu edhe mjetet të cilat i kanë përdorur do të gjatë kultivimit të këtij plantacioni. A kanë qenë të maskuar kur kanë frekuentuar plantacionin? Dy prej personave kanë qenë me maska, ndërsa njeri jo, domethënë identifikohet, shifet pamjet e tyre, ndërsa persona dy tjerë, një prej tyre, veç që janë identifikuar maska dhe veshjet e tij gjatë kontrollit i kemi siguruar në shtëpinë e tij, ndërsa personi të tretë, sipas masave që i kemi zbatuar të fsheta teknikët e hetimit dhe vëzhgimit, gjenë se njëjti person ka qenë qatë ditë kur ka frekuentuar plantacionin së bashku me këta dhe sigurisht edhe me tjera prova do të bëjnë ndërlidhjen e tyre. Grupi organizuar është prapa grilave. Ata me masa të rrepta të sigurisë dërgohen në gjykatë ku mbahet seanca për paraburgimin e tyre. E përgatitur me dosjen e lëndës, prokuroria kërkon paraburgimin për 1 muaj për 6 të arrestuarit. Konstatuar proces verbal i seancës dëgjimit mbi paraburgimin për shkak të veprës penale të ekzistimit dyshimit të bazuar mirë se të njëjtit janë përfshirë në kryerjen e veprës penale, importi, eksporti, furnizimi, transportimi, prodhimi, këmbimi, ndërmjetësimi ose shitja e paautorizuar e armëve dhe materialeve plaste nga neni 364 të KPRK-s për shkak të veprës penale, secili veç e veç, kultivim i bimës së hashashit, shkurrës së kokainës ose bimëve të kanabisit nga neni 272, paragrafin e lidhur me nenin 77 të KPRK-s. Prokuria themelore në tej Departamenti për Krime të Rënda, pas pranimit të kallëzimit penal nga Drejtoria për hetimin e krimit organizuar në Prishtinë, ka marrë akt vendim për fillimin e hetimeve me datë 22/03/2022 në drejtim të personave të paraqitur. Më pastaj, si rezultati i veprimeve hetimore, zbatimit të masave të fsheta teknike të hetimit dhe vëzhgimit, kemi pranuar kallëzimet penale shtesë nga Drejtoria e lartësekur, se ekziston dyshimi i bazuar se të pandehurit janë kryer të kësaj vepre penale, e provojnë provat e listuara në kërkesën për caktimin e paraburgimit, të cilat janë me numër rëndor nga numër 1 deri në numrin rëndor 18. Të gjitha këto rrethana tregojnë se të njëjtit, po që së gjenden në liri, mund të përsërisin vepër penale të njëjtë apo të ngjashme. Gjejmë se masa e paraburgimit është më së nevojshme që t'ju caktohet të pandehurve në këtë fazë të procedurës. Shikues të nderuar, operacioni i pejës ka përfunduar me 6 të arrestuar dhe 10 materiale dhe prova të konfiskuara përfshirë drogën, e rrezikshme kokainë dhe materialet apo bimët e llojit marijuan. Ne do vazhdojmë ta monitorojmë këtë rast për t'ju sjellë më dhe më tutje informacione se si ka ecë trajtimi i kësaj ngjarje prej anës së prokurorisë, po ashtu trajtimin në anën e gjykatës. Andaj është mjaft me rëndësi mi përcjell artikujt tonë në kallzo.com ku ne raportojmë në vazhdimsi për rrjedhën e proceseve gjyqësore të cilat zhvillohen në vend, përfshirë këto kundër narkotikëve dhe kundër armëve të zjarrit. Në fillim të emisionit ju paralajmërova edhe për një temë tjetër e cila do të jetë subjekt i emisionit të sonte. Bëhet fjalë për falsifikimin e markave tregtare. Për të gjithë ju që nuk e dini çka nënkupton falsifikimi i markave tregtare, kemi vendosur me ja u shpjeguar në një mënyrë pak më popullore këtë problematikë. Në vendin ton, shitja e produkteve të markave botërore si Adidas, Nike, Louis Vuitton, Gucci,
Dolce Gabbana e të tjerë, shumica për këtyre produkte si veshje apo aksesor të ndryshëm si çanta, futen si materiale të falsifikuara. Pra, nuk janë materiale të prodhuara nga këto kompani, të cilat do të kushtonin bukur shtrajt për tregun ton mirë, po janë materiale të importuara nga vende të treta dhe të cilave ju vendosën logo apo marka të cilat janë të falsifikuara. Kjo veprimtari, shikues të nderuar, është e ndaluar për shkak se e para nuk garanton që malli të cilin ju e bleni është cilësor, dhe e dyta rrezikon tregun vendor për shkak se brendet e mëdha investojnë shumë para në marketing dhe elementet e tjera të cilat i bojnë produktet e tyre të shtrajta. Në këto rrethana, institucionet e vendit kanë ndërtuar një legjislacion i cili ndalon këtë veprimtari dhe ndalon prodhuesit apo falsifikatorët që t'i nxjerrin këto materiale në treg në këtë formë. Si rrjedhoi në Doganën e Kosovës produkte të cilat importohen me logo të markave tregtare si Nike, Adidas apo e tjerë, nuk mund të zhdoganohen për shkak se janë produkte të falsifikuara. Kjo ka ndikuar që në vendin tonë të ndërtohet një rrjet i falsifikimit të këtyre markave të tregtare dhe supozohet që një pjesë e madhe e tyre importohen vetëm si logo dhe tutje brenda vendit ato materialeve të falsifikuara ju vendosën këto materiale. Normalisht veprimtaria është e ndaluar dhe kjo ju ka rënë sy edhe disa raportuesve të cilët së fundmi kanë raportuar në Doganën e Kosovës, por edhe në kallzo.com se 3 lokale në qendër të Prishtinës kanë materiale të tilla të cilat janë të falsifikuara. Dogana e Kosovës sot do të zhvillojë një operacion kërkimi në këto 3 lokale me synimin që të gjenden materialet të cilat janë falsifikuar dhe ushitën tregtarëve si materiale të vërteta në qendër të Prishtinës, pra diku aty afër hotelit Grand. Po shkojmë në Doganë për me ndjek operacionin e kontrollit. Operacioni i Doganës ka nisur nga një informacion anonim i cili ishte raportuar nga një qytetar. Ekipi e ka thirrë në asistencë dhe inspektoriatin e tregut. Kontrolli nis në lokalin e parë, një dyqan atletësh ku dyshohet se ka mallra të falsifikuara. Sot në bazë kompetencave të Doganës kemi një kontroll subjektin e juaj. A jeni pronare apo? Jo. A keni dokumentet e firmës që ndruan? Dokumentat e firmës. Po, mund ta them. Pa njerëz. Edhe dokumentat për mall. Pas pak qasësh, në lokal paraqitet pronari. Ati kërkohet llogarisë se nga ka ardhur malli dhe cilat mallra kanë prejardhje origjinale. Përgjigjet janë të qarta. Malli është i falsifikuar. Po nuk keni dokumentacion për mallin. Dokumentacion kam për firma, për shto, jo, për këto kam tjera, këto që punë, normale, kam faktura, normal. Për firma jo. O... Turki, sajtë e bjërë, dini ma mirë, dhe?
E dini ma mirë, jo, a dini vëstina. Jo, e dini në pazar, që shkojnë ku dush tjetë. Ki online e ki ka dush. A dini, është treg që e kina në problema, më nërë se pizurit e kom qenë për të kalëdoj drejt se marrë gjenë 20 vjetë që të kom përmu, 21 vjetë. Po s'kisha mundësi të lypshin që si edhe në regull. Po, ndodhe që kjo, unë e këta market, qëri tjetër sen lo që a e të kuptu. Po e kom qenë pizurit për të kalëdoj drejt. Se po lypin, vo, tjetë në për andojnë ata në vazhë të Që ta marrë që i s'kita komerciant të më konfisku. Raj kosi, që mujna. Mundëse është që se. Ka mundësi. Se kita komerciant Jo, dokumentacion. Kam për si, jo për firma. Interesant në një faktura dlerëse me lojt mama, dhe në si pas ligjën të shi. Na i kekse sështë, jo. Jo, janë, kështu veç patika, thjeshta. Po. Mallrat në lokalin e parë konfiskohen. Sipas ligjit, asnjë mall i falsifikuar nuk guxon të shitet në tregun e vendit. Informacionet flasin edhe për 2 lokale të tjera të dyshimta. Në të parin, konfiskohen çantat e cilat janë të falsifikuara. Louis Vuitton, Dolce & Gabbana apo marka të tjera, të gjitha janë të falsifikuara sipas kontrollit të Doganës. Qa e në të dushimë? Këtë Louis Vuitton janë. Çanta krava për femër. Çanta krava për femër. Çantra krave për femra. Kur çantat konfiskohen, në radhë vjen edhe lokali tjetër. Edhe këtu ka atletët të cilat dyshohet të jenë të falsifikuara.
Në bazë të informatës së qytetarëve, sot kemi ndërmarrë një kontroll në 3 subjekte tregtare në qytetin e Prishtinës. Në të 3 subjektet tregtare është hasur në mallra pa dokumentacion për mallin. Sasia e mallrave për afërt është rreth 550 palë patike dhe një sasi të çantave rreth 40 palë. Për mallin e konfiskuar palëve ju është lëshuar vërtetimi për konfiskim dhe anekset dhe varësisht nga vlera do të procedohen në sektorin për kundërvati ose si vepra penale. Shikues të nderuar, kemi ndjekur 2 reportazhe nga operacionet e organeve të sundimit të ligjit në luftimin e materialeve, kriminalitetit dhe mallrave të ndaluara. Në Pej kemi pas se si prokuria dhe policia kanë arrit me konfisku armë dhe drogë në operacionin e tyre, ndërsa në Prishtinë kemi pas se si një operacion i vogël i Doganës arrin me konfisku 10 materiale të cilat janë të falsifikuara dhe shiten ilegalisht në vendin tonë. Është mjaft me rëndësi, shikues të nderuar, që në vazhdimsi ju t'i raportoni këto elemente dhe të raportoni krimin, qoftë në institucione apo këtë mund ta bëni edhe tek ne në kallzo.com. Ju inkurajojmë me vazhdu me na shkruaj në vazhdimsi për secilën dukuri kriminale të cilën ju e shihni, e po ashtu secilën parregullsi të cilën ju e hasni në qytetet apo vendbanimet tona. Siç u paralajmërova në fillim të emisionit, tani do vazhdojmë me transmetimin e intervistës të cilën e ka realizuar kolegja ime Jeta Gjarra me deputetin gjerman Anton Hofreiter, me cilin ka diskutuar për çështje të ndryshme të aktualitetit, përfshirë liberalizimin e vizave dhe çështjet të cilat lidhen me energjinë në Kosovë. Ta ndjekim këtë intervistë. Gjatë këtyre ditëve, në Kosovë po qëndron për vizit një grup i deputetëve të Parlamentit të Gjermanisë. Në studio ne kemi ftu Anton Hofreiter, i cili është udhëheqës i Komisionit Parlamentar për çështje të Bashkimit Evropian në Gjermani dhe i takon Partisë së Gjelbërt. Do diskutojmë për shumë çështje me të, përfshirë çështjen e Kosovës, vizave, si dhe krizën e energjisë në cilën po kalon Evropa. Hofreiter është prej Partisë së Gjelbërt gjermane edhe do të synojmë të marrim perspektivën e tij në shumë çështje që kanë të bëjë edhe me dialogun, edhe me ambientin. Thanks for coming. First, can you tell us what's the purpose of your visit in the Balkans, in Western Balkans? The purpose of my visit is that the Western Balkan area is a very important area for Germany and Europe. And after it has taken too long, that for Northern Macedonia and Albania started now, finally, the talks about to become a full member of the European Union. And I'm here in Kosovo because Kosovo for Germany is a really important country. We know it's a small one, but it's really important because you have great potential in renewable energies. A lot of people of Kosovo are living in Germany. We have close ties, and you have waited too long for visa liberalization because you have done everything what is needed, but the European Union has not fulfilled its promises, so we have to push that it now will happen. Clearly, you know that visa liberalization is the key issue in our relationship with EU, the most urgent issue, not the only one. So, just can you explain to the normal citizen on the street why and what is Kosovo having to do in order to get visa liberalization? Where is the process? Do you know any more information? The process now is on its final stage, and the problem the last time had nothing to do with Kosovo. It had to do with internal problems of some member states, which were afraid for right-wing extremists. But I'm really optimistic that visa liberalization will be concluded even this year, which is, you have waited long, but I'm optimistic it will happen this year. You are optimistic that it will happen this year, but even in a very conservative, let's say, deadline, are you optimistic or would you say realistic that it would definitely happen in 2023? You never know that in European Union, definitely, because we always need all 27 member states, but it's on a very good way. Today, the so-called Weimar Triangle, which is a close cooperation between France, Germany and Poland, they together issued a resolution that they fully support visa liberalization. It's not a surprise for Germany,
but it's good to also have France and Poland with us. So I think in this autumn it will be decided, and when it goes very fast then, even in December, it could be happen. What happened to the right-wing influence that we spoke about that was Kosovo's obstacle before? Isn't it there still? Elections have passed, okay. And next election. Where have elections passed? Have they passed in France? For example, yes. They have passed in France. But have they passed in Holland, which is also a country that needs to vote and was against visa liberalization? But in Holland they have changed minds. So I'm optimistic, and we have to be fast because we had bad elections in a kind of way in Sweden. Thinking outside of the box, I want to explore with you another avenue, because our audience has heard from so many international diplomats that we will have the visa. Why can't we, if we don't have the visa soon enough, arrange that only Germany, only for travel to Germany, allows visa-free travel? Why? Germany is a member of the European Union, and we always try to follow the rules of the European Union. So things are sometimes going slowly, but as I explained, we have to have all 27 members of the European Union. I ask everybody who comes here from Germany or from other countries, what is the rumor or what is the perception of Albanians who have taken visa-free liberalization from other countries, populations where we exist, in order just to see, is there any substantiated argument to why visas are not given to Kosovars, who are 90% Albanian? How is it the situation with Albania and people who have traveled with visa-free travel regime, North Macedonia? What is the rumor and perception? As a rumor is not the problem. The problem is that in some countries we have politicians which are not courageous enough to say, yes, now we do it. And that's always a kind of a problem. And we had this problem also in other parts. Look at what Bulgaria has done to Northern Macedonia. After what Greece has done to Northern Macedonia, they even have changed their name. And then Bulgaria came up with old stories which should be long past by. But that's the problem. Mm-hmm. And you will know how grave the problems between Kosovo and Serbia is. So we always have to take all 27 members with us, but we are working hard on it, that it will work. Is there also an understanding at all in Europe and in your parliament that if you don't give Kosovars visa liberalization, we will get a right wing and extremists, as well as religious extremism, grow because Europe doesn't want us? Is that such an awareness over there? We have a great awareness in Germany about Kosovo, and maybe we are always sure that you are one of the best partners we have here in the region, and it's sometimes always the cause that the one who don't cause us problems is the one which is in a kind of way a little bit neglected, because you first has to treat with the one who causes problems. That should not encourage you now to cause problems. Great, I'll follow that line. But you have you say no, Germany has not neglected Kosovo. I understand, but still, as you well know, you have bigger donations or bigger investments in Serbia than in Kosovo. Serbia gets more out of Germany than Kosovo. I think potential, compared to the size of the country, Kosovo gets a lot of more, and you will know that Germany is one of the biggest donators and one of the biggest investors here in Kosovo. And as you will know, you have with Germany one of the closest friends. But we are not alone, and we don't decide alone within the European Union. But as I said, we have to push harder, and I'm optimistic that visa liberalizations will happen. Since you came also in this visit from Albania and Macedonia, again, I'm going to ask you to think outside of the box as to why can't we exceed all the Western Balkans to go quicker into the EU, judging from what's happening in Ukraine, Russia's influence in Kosovo,
Isn't this logical to do? Why isn't it happening? We want all 6 Western Balkans that be a member of the European Union. We also want to have Kosovo as a member of the NATO. For us, this is clear, but we still have problems. If you look, not all European countries has recognized so far Kosovo. You look, Greece, Cyprus, Spain, Romania already have not recognized it. And as I explained also on all my meetings, we have to work harder to tell them that it's now time to recognize Kosovo. But it's not just Kosovo. Even countries they've recognized are not acceding to EU. Then Russia is right to exploit these European hesitations. No, Russia is not right, but Russia is a problem. Because of this, we focus a lot on this region. Because of this, our foreign minister was here, our chancellor was here, and even more people are coming, and we will do all our best. You say more people are coming. Not only that, we have a new advisor of Chancellor Scholz has put a new advisor, not just Mr. Sarazin, in order to deal with a dialogue between Kosovo and Serbia. I'm curious to know, will an extra advisor, more people, help this dialogue? How will it help? What has changed? It helps because we have so much problems to deal now similarly. We have to deal with the attack of Russia and Ukraine. We have to deal with climate crisis, which affected Germany a lot in the summer. Our rivers were running dry, which was a real problem because they are really important for our industry to transport goods. We have migration. We have hundreds and thousands of people drowning. I know, but for Kosovo-Serbia dialogue, you have 2 people overseeing them. Yeah, because it's important to have enough administration capacity that it really happens. And Manuel Saracen is well known here in this region. He is working for our foreign ministry, and now we have a special advisor in the Kanzleramt, which is also very important. So I think... So are we going to see more results, better results, or same results? I hope so, but it also, as I said, it not only depends on our people, but you see, we are very committed on it because we put a lot of administration resources in it. Okay, the reason why I'm pushing in this point is because we've had Mr. Lajčák here and the EU refocusing the energy on Kosovo-Serbia dialogue. It was announced that the energy agreement will now be implemented. To this day, few months later, same problems persist. Electroserver of Serbia, who needed to have started work by now, does not accept Kosovo's documents because in those documents it says Republic of Kosovo. Same place we were a year ago, 5 years ago, 10 years ago. As you will know, it's not easy with Serbia. So you cannot... But Serbia we know. Do you know that? Do you understand how difficult it is? Oh yeah, we know very well because we follow the problems very, very closely as Germany, as you will know. But Serbia will always be your neighbor on the north. So we have to try pushing. Yes, as you push, what is Serbia's incentive to do better? Considering it gets quite a lot of support from Germany and the EU, a lot of funding. Again, I'm not suggesting to cut the funding, but why should they behave differently if by behaving the same, they got everything they wanted? Why should they behave differently? They don't get everything they want because Serbia is really on the wrong direction. If they stay on this direction, they will never be a member of the European Union. And I think in the end, it's also in the interest of Serbia to become a member of the European Union. But that's a long way. Until that happens, it's a long way. Yes, but things are always a long way, as you well know. You're such a young country and you have already achieved a lot of things. And Serbia, we have to be tougher with Serbia. Okay, so what's the penalization that Serbia has for not putting sanctions to Russia, for buying arms from and exchanging arms with Russia and China? Is there any downside to them continue to do that?
Yeah. What's the downside? The downside is that I say already started the process to become a member of the European Union. This process will not end up to be a member of the European Union if they continue the way they are doing. And that's a big downside. Okay. And Vučić announced finally, as long as he is president of Serbia, that was his last statement, as long as he is president of Serbia, he will never recognize Kosovo. We know that. We know the history of this former Minister of Information of Slobodan Milošević. He's actually never going to do that. So how will we ever reach the final agreement? I think you should not focus always on the final agreement, but focus on steps to come to the final agreement. Look on the history of Germany. We have been for a long time separated in two countries. And in the beginning, there was always, the first 20 years of the separation, there was always the focus on the final agreement. And then Willy Brandt started to refocus and said, we started with small steps. And these small steps led to the final agreement. When did your small steps start? Can you just give us a timeline? 1970, the first step started with Willy Brandt being the chancellor. And then 20 years later, the reunification of Germany happened. Here is not the case for reunification. Here is to recognize each other. That's the final step. But you have to start with small steps. I know it's not easy. I know. Our small steps, I can tell you, in that comparison started 1981, the first demonstrations when Albanians were asking for a Republic of Kosovo within Yugoslavia. We are now 2022. And all I want to tell you, we've spent 12 years talking about car plates. We haven't resolved something as simple as car plates. 10 years ago, an energy agreement was signed, still not resolved. For 10 years, 2 practical agreements. How long do you think Kosovars should be asked to stay with the process, make small steps? You cannot force Serbia. They are accepting, as I told you, if they stay on this way, that they never will be a member of the European Union. So they have also big disadvantages from what they are doing, but you cannot force them. Can you remind us of these disadvantages? I'm really seeing, apart from that you will yes, not the be a member of disadvantages are European, really big are if you are not a member of the European Union, and everybody but knows. Albania is not a member, Montenegro is not a member, North Macedonia isn't. All these countries are not having problems with their neighbors and not apologizing for what they've done. So what's the difference between Serbia that is creating this many problems for Kosovo and other countries that are being completely cooperative with the EU? The difference is that they are on their way to be a member and the other country is not on the way to be a member. And that's a big difference because in the one countries we waited too long and we were not clear enough with Bulgaria. There now can be hope. In Serbia, there not can be hope. And that's a big difference, and you know very well, you said you started with demonstrations within Yugoslavia, but you had a horrible war where hundreds of people were killed. Still 1,680 people are still missed. I think one has to accept that it takes time, and as I said, we are not tough enough with Vučić. So you agree on that? You agree on that? Yeah, of course. Are you it was the former government, but we changed it. Yeah. Our now foreign minister is well, really you're the a tough one. first German official that admits it, that you were not tough enough. Yeah. Former, I'm assuming you're meaning also indicating that Merkel wasn't tough enough. Yeah, we are in a democracy. It's a former government, so we have even not the slightest of problem to say this. Because of this, we change it. How are you? There's nothing to admit. Yes. It's just reality. We actually saw the change. What your Mr. Scholz announced in Belgrade has never been announced before. That is asked. So you see it. Change of
attitude of Serbia to Kosovo. However, now that you also see that that isn't changing anything, are there any stages you envisage as a European Parliament, as a deputy head of the European Committee? You might not want to tell me, but if this behavior continues, is there any penalization that's going to come from Germany towards Serbia? As you will know, now it's the recognition of the identity cards. It also has taken too long, but you already see it has already changed something, and I'm sure it will continue to change something. Okay. I'm going to ask you something that is in the back of the mind of the people who are watching this interview, that we have a Swiss parliament who initiated, from a report, Dick Marty report, initiated an international court against former KLA leaders of Kosovo. So there is an international court chasing Kosovo war crime suspect. Is there a chance that we will balance this out justice-wise in the future, that we can see an international court dealing with Serbian crimes? Since you opened the subject of missing persons, no repatriation, my audience feels, will want to hear from you on, is there a chance we can change this? I don't know if there's a chance, because as you all know, we have big problems with Russia, we have big problems with China, because we see a worldwide fight between democracy and dictatorship, and we should but still work on it, because it sometimes takes a long time after so horrible crimes. From your German basically experience, do you think two countries like Kosovo and Serbia can reconciliate without getting justice done? It's nearly impossible without a kind of justice done. But we also saw Germany and France were really for a long time enemies. And now we are close friends. So things can be changed. And yes, it's always hard to see that Kosovo is the more democratic, realistic, well-behaving, but you can also say it this way, you are the grown-ups. So it's always better so grown up that we can't travel to Europe. It's always better to continue to be the grown-ups. And yes, it's unjust. But the children get rewarded with visa-free liberalization. I'm sure. Okay, I want to also note that you are the biggest proponent of, in the German parliament, helping, pushing, advocating for more tanks to be given to Ukrainian army and more military aid. Do you see a resistance from Germany to offer more help? I'm asking you because we are so used to this country seeing German tanks. You helped liberate us. We saw them based in our country. We see German soldiers in our cafes. We remember the German Leopards very well. So for us, a German soldier is normal. Why isn't it so for Ukraine? We are doing a lot. We are delivering a lot of weapons to Ukraine. But yes, I'm not satisfied. I want that we deliver even more. Our Minister for Defense announced that we will deliver more dingoes, which is a kind of protected armored car or jeep. And we also deliver more, I don't know it in English, but there's a resistance to delivering tanks, right? And I also want that we will deliver tanks. Okay, why is Germany not supplying tanks? I don't understand it either, huh? Either, but I hope it will happen. And I'm doing all my best. As I do my best that you get visa liberalization, so I do my best that we support Ukraine even more. We are doing a lot, but I think because of... Look how well they're doing without your tanks. Imagine with your tanks, what they could do. Because of this, I'm afraid for it.
Now, Kosovo has a very weak army, and we are entering this stage of more endangered security even in the Western Balkans. Do you think Kosovo needs to be thinking in that direction more? I'm also asking because you seem you're from a Green Party. I think Kosovo should think more in this direction. Okay. But I'm also very in favor, and I visited our army yesterday. I'm very in favor that KFOR is to continue, that the security is guaranteed, that our army stays here to guarantee security. But I'm also in favor that Kosovo becomes a member of NATO. And if you want to become a member of NATO, you have to offer also something to NATO. And so you need something to offer. And for this, you need an army. It has to be it has not to be great, or big is the right word, but it has to offer something. And then you have the chance to become a member of NATO. Now I want to just a little bit shift the conversation from security to energy. Because I know you come from a party that has supported more energy capacities to be created in Germany. However, I want to go specifically to the question that in the last weeks, we have supporters of coal in Kosovo saying that, listen, look at Germany, 27 factories of coal are being reworked, reopened or considered for reopening in Germany. Therefore, even Germany, the biggest proponent of green energy, is thinking in that direction, revitalizing coal generation. So should we, so should Kosovo. We have old coal power plants, which we bring for this winter back to the grid, because the gas power plants should not work, because we have to use the gas for heating and for our industry. So is the argument going against your green energy ideas? No, because in the same time we are speeding up a lot the windmills and solar energy, but you cannot change within 8 or 9 months the mistakes which has been done 16 years. What are the mistakes? The mistakes were we don't build enough green energy in Germany, we don't build enough windmills, we don't build enough solar panels, we don't build enough transmission lines. I'm sorry, but in Kosovo, the way we translate this is we haven't built enough new coal plants. This is what people think. Look what's happening to Germany. They made a mistake for investing too much on green energy. No, the mistake Are they wrong? The mistake was not to investing enough in green energy. So we have now not enough wind and solar power. That's our problem. So I want your message to be crystal clear. I'm sorry, because here, the way we're interpreting example from Germany is you have invested too much in green energy. No, we have not invested enough in green energy. What's the proportion? What's the proportion of green energy participation into your energy generation? It's now about more or less 40% in electricity. And you think that's not enough? No, it's not enough because we have to replace with this green energy now coal, nuclear, and also gas. And nobody expected that Russia will not deliver any gas to Germany. And so green energy now has to replace very fastly coal, nuclear power and gas. And that was not planned. And it was a mistake of the former government. But was it possible to invest more in green energy? Because Yeah, of most course. people's argument would say it was too expensive. That's why. No, it's now the cheapest way to produce energy. Even in Germany, where we have less. Are you sure green energy is the cheapest Of course. energy to produce? If you build new power plants around
Berlin, which is not the area with most sun. Now we produce photovoltaic, new built power plants for 2 cents the kilowatt hour. 2 cents in kilowatt in Germany, who has much less sun than Kosovo. Exactly. And we have windmills which okay, produce... if it's 2 cents per kilowatt to produce renewable energy, how many cents is it to produce a coal kilowatt? A coal kilowatt, if you build a new power plant, because you always have to compare new photovoltaic and new coal power plants, it depends if it's lignite coal or better coal. Give us for lignite coal, because that's what we have. Give us a price. A new one built is 5-6 cents. So it's even more expensive. So Kosovo has a lot of coal. We are the 3rd largest coal reserve in Europe. Most people think that is the solution. We have the largest coal resource in Europe, but then we destroy our climate. And as I said, we already saw the results in Germany because it was so dry that our most important rivers were running dry and our ships were not anymore able to transport our industrial goods full loaded, and it was a really big problem, for example, for our chemistry industry, and also in parts for other important, for example, for our steel industry, and that's a big problem for Germany. But what I want you to explain, this 5-6 cents per kilowatt for a new coal plant, Kosovo is on a way of thinking, a new energy strategy has come out. It wants to make 2 new 600 megawatt new coal plants. Does it pay off? Even without the environmental argument, when you think about carbon tax, will it pay off for Kosovars to build new coal plants as opposed to green energy? I don't think so. I think it would build up for Kosovo even more if it built a lot of windmills and photovoltaic, because you have even more wind and sun. And so you have really a good chance to become a reliable producer of clean energy, which is for sure the future. Okay, it's your first day in Kosovo, first time coming here. Have you ever spoken as a green parliamentarian? Have you asked our leaders why they don't have more windmills? There's hardly any. Of course. You've asked this question? Things are going too slow. I think we have all, not only in Kosovo, but we all have to speed up the production of renewable energies, because if you don't do it, we risk our industrial base and we risk the future of our children, because with climate you cannot discuss. Are there enough investors from Germany who would want to invest in green energy? Yeah, of course. We have a lot of investors. You have a lot of investors. Would they come to Western Balkans and Kosovo? Of course, they are waiting. They're waiting? They are waiting. Are you aware of investors who are waiting? Yeah, of course. For Kosovo? Yeah, of course. On green energy? On green energy for hundreds of megawatts. Tell us, what is the obstacle that they're facing? The obstacles are the obstacles they are facing nearly everywhere in the world, that decisions are made fast. We have the same problem with Germany. They wait for years for licenses to be completed in Kosovo. Years. They wait too long. Yeah. So how come, have you ever wondered why these licenses are not too long for coal people? For coal people, sometimes the licenses are also long, but I think in all countries we now have to speed up to give the investments. And then why is the mentality in the old world, as you say, that coal people are given quite huge help, subsistence, all the licenses from states, but green energy investors are being dragged, and we say in Albanian, to someone you're a mother, to the other you are a mother-in-law? I think in most countries it's because renewable energies are new. And everything which is new is for most of us, oh, it's new, does it really work?
Is it reliable? But for Germany, it's not new. What is your experience? What can we learn from your experience to speed up this process? Make it simple. That is, we had times when it was very simple, then we had times where it was complicated. So in the last year, it was not invested enough, and now we make it simple again, and the investors come. Final question. Having been to North Macedonia, Albania, and Kosovo, what are a few good things you saw and liked about these countries? I liked about these countries that the people are very friendly, that the people are interested, that the people want to have a better future, and that all three countries are beautiful countries. You are in the most polluted city in Europe, though, right now. I know. From its air pollution indications. Yeah, because of this, we need more renewable energy because they don't pollute the air. Thanks very much for coming to kallzo.com. Shikues të nderuar, kaq kishim për sonte, vazhdoni me na ndjek në kallzo.com deri në emisionin e ardhshëm. Natën e mirë.